Vjeçare. Kam pyetje doktor Shefqet Krasniqi, kam një problem, nana jem është duke folur me një burrë. Edhe a mundem me ju tregu babës ose me i thanë vet që ta që kam diktuar shpeshherë edhe në telefon kam zanë duke folur të lutem kthema përgjigjen. Po me thanë nanës gjithqysh. Me thanë nanës gjithqysh ti me thanë qatë telefon ti nuk e hup unë babës kom me kallzu. Telefon te nanë nuk bë me bajt. Se ti po fol me njeri të huj. Unë të kom zanë tu fol. Me të zanë baba të myt a je kryt. A të përzan të lëshon të ndana. A bohesh hora. Nëse mundesh me thanë nanës, është shumë me rëndësi. Allahu ta drejtoftë atë nanën tane, ja Rabbil Alemin. La hawla wa la kuvvete illa billah. La hawla wa la kuvvete illa billah. La hawla wa la kuvvete illa billah. Gruja e martuar, me fol me burra të huj. Po mos pëlqeftë motër ndaj prej tina. Mos e.